Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim, unë jam Xhena dhe në videon e sotme do të rikrijoj lookun e Dua Lipës, këtë lookun këtu. Dhe meqense pash që videoja e Elvana Gjatës kur rikrijova lookun e saj ishte shumë i suksesshëm, thash pse jo mos të rikrijoj edhe një look të një celebrity tjetër. Could be a better choice than Dua Lipa, meqense kam prerë flokët si ajo dhe harrova të hiqa vetullat të përtoja, kështu që here you have it. Dhe vazhdojmë me rikrijimin e lookut. Unë jashtë kamere kam nisur me vetullat dhe foundationin, korrektorin, gjitha këto, sepse duket diçka shumë e përsëritur, e kam bërë në çdo video, është basically the same thing. Dhe shikoni njëra nga këto video të lartë ku keni cila është rutina ime e foundationit. Tani për këtë look unë do të përdor më së shumti paletën e Morphit 39 anë, e cila nëse nuk e keni duket kështu. Është pak pis, I'm sorry. Dhe si fillim unë do marr këtë tonin këtu si ngjyrë tranzicioni, sepse looku i Dua Lipës është një smokey eye, shumë i errët, por ama nuk është se duhet fillojmë direkt me ngjyrën më të errët që kemi, duhet vazhdojmë gradualisht duke nisur me një ngjyrë më kafe të ëmbël dhe më pas të shtojmë të zezën, pak e nga pak që mos të kemi shumë për të sfumuar në fund. Dhe vendosim këtu. E vendosim si fillim në pjesën e jashtme, duke i sfumuar në mënyrë rrethore. Dhe kur e sfumojmë, duam që të krijojmë ata si cat eye dhe e tërheqim në këtë mënyrë për lart. Në këtë video do ketë shumë sfumime, sepse nuk duam që të jetë, e duam smoke, e duam të çrregullt, e duam shumë të sfumuar, dhe prandaj duhet që të kemi durim gjatë rikrijimit të këtij looku, sepse duhet të jetë një proces shumë i gjatë, të bëjmë diçka të lezetshme e mos dukemi si panda. Ja. Tani me një furçë sfumuese mesatare do të përdor paletën e KKW dhe Marjes dhe do të marr këtë ngjyrën e errët kafe këtu. Do nisim me këtë ngjyrë dhe më pas do e erësojmë më shumë me një ngjyrë të zezë. Si fillim do e vendosim këtu dhe do e sfumojmë gradualisht majtas djathtas që ta përhapim ngjyrën atje ku duam. Mos harroni në dorë duhet të mbani edhe furçën e parë, të cilën e përdorim për të sfumuar, sepse me furçën e mesatare do vendosim ngjyrën dhe më pas me tjetrën do e sfumojmë më mirë. Dhe tani vjen momenti ku duhet të kemi shumë kujdes, është një proces shumë delikat, ku ne tani do të vendosim ngjyrën e zezë. Duhet të kemi kujdes sepse në momentin që ajo vendoset aty, nuk mund ta heqim. Kështu që me një furçë të tillë, si pet. Nice, besoj se e kuptuat se si është. Nuk po usoj do. Tani me këtë do vendosim tek kapaku i syrit ngjyrën e zezë dhe avash dhe duke marrë një furçë të tillë, të vogël, sfumuese. Kjo është më e vogël se ajo që përdora më përpara. Do vazhdojmë ta sfumojmë avash në sy, duke pasur një qetësi shumë të madhe, një durim, që ky smokey eye të duket vërtet i bukur, kështu që tani le të vazhdojmë për një orë të sfumojmë ngjyrën e zezë. Merrni çdo lloj ngjyre të zezë që doni, unë do përdor ngjyrën e zezë që është paleta e Morphit
është me vërtet shumë e mirë, ja u këshilloj dhe këtë palet nëse nuk e keni. Si fillim, furçën e vogël, marr pra pak produkt dhe vendosim tek kapaku i syrit. Dhe ta vendosim me kujdes sepse nuk mund ta heqim më. Është shumë e vështirë, kështu që të bëjmë kujdes herën e parë që e vendosim dhe me një sasi shumë të vogël, sepse pastaj e fillojmë ta bëjmë më pak e ngjyrën duke vendosur më shumë. Pa marrë direkt sa të vendosësh së është ngjyrën, nuk është diçka e mirë, nuk mund të sfumohet mirë, do dali si vula, kështu që më mirë avash avash, do doj shumë kohë, po duket bukur në fund. Marrim furçën e vogël dhe sfumojmë. Nuk është se shikoj të aq mirë se si është luku i Dua Lipës në foto, por ama unë do vendos pak xilza, duke vendosur këtë lapsin green nga Avoni, Glimmer Stick më duket se i quhet, do vendos të pjesa e jashtme e syrit duke sfumuar mirë dhe me pjesën e zezë, sa për t'i dhënë pak shkëlqim, asgjë më shumë, nuk është se do t'i japi një ndryshim shumë të madh lukut, por meqense ky është një rikrijim, një kopje eksakte e lukut të Dua Lipës, prandaj unë vendosa që do ishte diçka shumë interesante. Të vinim pak fare xilzat e syt. Me këtë furçën e vogël të detajeve do marr tonin kaf nga paleta e Keki David dhe Marios dhe do e vendos brenda në sy dhe pjesa e poshtme e syrit. Dhe dal nga dal do e rësoj atëm pak më shumë me të zezë, si dhe do e sfumoj më vonë me një furçë pak fare më të madhe, me tonin që vendosëm si ngjyrë tranzicioni në fillim. Do vendosja shkamer e qerpikës dhe do kthejmë për të përfunduar pjesën tjetër të fytyrës. Ky ishte edhe rikrijimi i lukut të Dua Lipës. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni të komentoni poshtë nëse keni ndonjë sugjerim për video të reja në Instagram dhe mos harroni të bëni subscribe. Ky ishte gjithçka. Shihemi herës tjetër. Bye.